Para 4 ditësh u mbushën plot 11 muaj nga agresioni i Serbisë ndaj vendit ton, kur u vra rreshteri i policisë, tash heroi i Kosovës Afrim Bunjaku. Për këtë sulm, Serbia ende nuk është mbajtur përgjegjëse dhe vijon të mos dorëzoj drejt autoriteteve tona kryekriminalin e saj Milan Radojčić. Edhe gjatë qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në takimet bilaterale me senatore, kongresist amerikan, në marginat të konventës së demokratëve, kërkova që të ketë më shumë trysni nga bota perëndimore e demokratike për vënje paradrejtësisë kundrejt akteve terroriste e destabilizuese të Beogradit zyrtar dhe individëve përkatës përgjegjës.